Unë jam linë dhe jam rritë në Zvicër. I kam kujdu me thotje me shkollim, me punë, me ketë biznisin atje i kam. Po, jam edhe shumë i lidhur me Kosovën, përshkak që kam edhe shumë antartë familjarë këtu, shoqni, edhe normalisht që një vetën shumë rahat këtu në Kosovë. Dhe, qëfar është sporti Muay Thai që i jetë nga njerëzit më të fuqishëm të këti sporti? Muay Thai, do me thonë, vjen nga Tajlonda. Është për këta që i din shkon kickboxi, është pafërsisht njëjtë veç që na i kemi drejt edhe me godit me bryl. Edhe dallimi madh është që kemi një lloj clinching thirret. Është sport luftarak, është sport i rond, po e bëjmë me gjithë dëshirë dhe vullnet. Prej kur ke fillu të mirësh me këtë sport? Do më thonë, si thmija, kom njësë një me karate, pasaj kom luft futbol, e tek vuhën, me këshirë kështu në historija, kom njësë me Muay Thai, kështu prafësisht me, i kom post 17 vjetë. Për atje, do më thonë, që 13 vite mirëna me këtë sport intenziv dhe në mënyrën profesionale. Dhe i tregu bregi sukses shumë. Po. Dere më tani. Në flesit pak për sukseset? Unë pjeshen të me featherweight që thirët, jam kampioni dy fysh, botëror. Kam një rekord 17-0, kështu që vazhdoj tutje me sukseset më dhoja. Pra do të vazhdojni të kërkoni edhe sukseset të tjera, edhe rekordet të tjera? Po. Ta është përshkak që kam une titën botëror në federatën AFSO. Kam drejt me mbrojt titullin në vendin tim. E përfaqësoni Kosovën apo Zvicrën? Në lisi kom pas, spoja që më regjistruj kom pas Kosovën edhe Zvicrën. Tashën kjo spori herë që mbrojt titullin, zyrtarisht dhe kom vendos me bën këto në Kosovë. Dhe në këtë rast pra përfaqësot Kosova? Po. Dhe lejohet pra që mund të përfaqësosh Kosovën ose Zvicrën, nuk ka ndonjë problem? Po, se jam me regjistruar gjithashtu në federatë. Dhe më thonë, nëse shkon dikush këshirë në federatë, featherweight, champion, isha që Luan Rudaj dhe shkruan Suisë dhe Kosovo. Dhe keni mbrojt titullin në Malisheva, po? Në Malisheva, po. Sa po keni mbështetje nga niveli lokal dhe qendror për këtë sport? Bështetja shumë e madhe, normal që kemi pas do vështërsi për aplikime, o duft me bo një koncept që i përshtatet edhe federatës. So, ko për federatën nuk kjo spore herë që ndodhë, do më thë një event qatë që i malë këtu në Kosovë. Pra, për federatën e Kosovë? Dërkomtare, jo. Federatër e konë dërkomtare, AFSO, u duf na me apliku edhe me plëcu këtë standartat e tyne që ata i kanë që standart në dërkomtare. Dhe standartat i keni plëcuar? Po, i kemi plëcuar qëto sen, normal që edhe mendimin e komunës dhe komuna Malisheves me kryetorin e kem Kastroti. Ka shprej dëshirë të madhe me bëmë këtë meqë në Malisheve.